Me datë 26 maj, Qantas Airlines, cila është një kompani ajrore në Australi, do t'ju ofrojë një numër të limituar pasagjerësh një panoramë fantastike të eklipsit të hënës dhe një dukurie natyrore që njihet ndryshe si supermoon. Biletat e këtij udhëtimi, i cili është pothuajse një udhëtim turistik i cili do të zgjasë 2 orë 30 minuta, janë shitur brenda pak orësh dhe ata që kanë përfituar të parë do të kenë fatlumën që do të shijojnë këtë panoramë fantastike dhe një eksperiencë e cila ndoshta për shumicën vjen vetëm një herë në jetë. Udhëtimi do të startojë nga Sydney, aty do të niset fluturimi dhe përpos faktit që do të shijojnë një pamje fantastike, gjithashtu do të shijojnë edhe disa pije dhe ushqime që do të jenë të dedikuara dhe të përshtatura me tematikën. Pra pije kozmike dhe ushqime të cilat do të jenë në formën e hënës, kështu kishte konfirmuar dikush në Twitter. Bileta ka kushtuar $390 dhe sigurisht që ka një numër të limituar pasagjerësh sepse çdo kush të jetë në një dritare për të shijuar pamjen. Dhe në rast se dëshironi ta shikoni nga shtëpia juaj eklipsin e hënës dhe supermoon, atëherë shkoni në geekroom.al dhe aty gjeni informacionet përgjithëse se si mund ta shikoni.